Komisioni i ri Ursula von der Leyen ka marrë aprovimin e Parlamentit Evropian. Ekipi i politikanes gjermane mori 370 vota pro, 282 kundër dhe 36 abstenim. Mes atyre që e mbështetën ishte edhe Partia Popullore Evropiane, pa partinë si Motor të Spanjës, Socialdemokratët dhe Ringritja e Evropës. Ligjvënës nga të gjelbri dhe konservatorët evropian ishin të ndarë, ndërsa grupet radikale si e Djatha dhe e Majta Ekstreme votuan kundër saj. Ne do të punojmë me të gjitha forcat demokratike pro-evropiane në këtë dhomë, dhe sikur se kam bërë në mandatin e parë, do t'ja nisë nga thelbi i problemeve. Priority will be the Critical Medicines Act. Gjatë vlerësimeve, të gjithë kandidatët janë skanuar dhe kanë kaluar testin, megjithatë shumë prej tyre, si zëvendës presidentja Teresa Ribera, që u kundërshtua nga Partia Popullore Spanjolle apo hungarezi Oliver Varhelyi, që u morë në pyetje nga partitë të shumta, kishin postet e nxehta. Në javët e fundit ju keni skanuar çdo antar të kësaj trupe. Ju keni testuar aftësitë e tyre për detyrat që do të kenë. E di që nuk ishte e lehtë, por te kalimi i diferencave dhe formimi i kompromiseve është simboli çdo demokracie të gjallë. Ekzekutivi i ri i Bashkimit Evropian do të nisë nga puna më 1 dhjetor.